Udhëtim shpirtëror. Cikël mësimesh katekizmi me autor Anastasia Nullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Kisha, ruajtësja e së vërtetës, pjesa e dytë. Kisha që i ka qëndruar besnike frymës dhe traditës së shekujve, kur të krishterët kanë qenë të bashkuar, pas një dyshim që është kisha ortodokse. Dëshira e bashkimit nuk është shuar kurrë në gjirin e kishës ortodokse. Në çdo shërbes të saj, dëgjojmë priftin ose vjakun të këshillojnë besimtarët të luten për këtë, për paqen e gjithë botës, mirëqëndrimin e kishave të shenjta të Perëndisë dhe për bashkimin e të gjithave, le t'i lutemi Zotit. Detyra e të gjithë ne është që jo vetëm në kishë, por edhe jashtë saj, kur jemi vetëm, të lutemi për kultivimin e këtij uniteti. Por kjo nuk do të thotë se do të ndryshojmë gjëra që kanë lidhje me besimin tonë. Kjo gjë solli që shumë nga udhëheqësit tanë të krishterë të flisnin hapur në lidhje me këtë qëndrim të kishës ortodokse. Karakteristik është shembulli i Shën Mark Evgjenikut. Ai jetoi disa kohë përpara rënjes së Konstantinopojës dhe kishte një emër të madh sa i takon virtytit, vetmohimit dhe arsimit të tij. Në atë kohë, në vitin 1438, u vendos të mbahet një sinod i kishës së Perëndimit dhe të Lindjes në Ferrara të Italisë për bashkimin e të dy kishave. Mark Evgjeniku ishte një nga udhëheqësit e përfaqësisë së Bizantit dhe në thellësi dëshironte të rivendoste paqen në gjirin e krishtërimit. Ky ishte synimi i të gjitha përpjekjeve që ai ndërmori. Por kur vuri re se perëndimorët thjesht dëshironin në nshtrimin e ortodoksëve ndaj autoritetit papal dhe jo të kërkonin të vërtetën, kundërshtoi me forcë. Që të detyroheshin bizantinët të tërhiqeshin nga pozicioni i tyre, u ushtruan presione të ndryshme ndaj tyre, direkte ose indirekte. Vonesa në lëvrimin e fondeve për mbarvajtjen e këtij takimi zhvendosja e tij në Firenze në vitin 1439. Perandori i Bizantit Ioan Paleologu, i cili dëshironte bashkimin e kishave për të përftuar ndihmën e Perëndimit për luftën e tij mbrojtëse ndaj turqëve, që kërcënonin perandorin, i këshilloi episkopët ortodoks të bënin lëshime. Shumë vetë pranuan një zgjidhje kompromisi dhe në fund fare nënshkruan kushtet e sinodit, që herë ishin të paqarta dhe herë mbronin pozitat e kishës së Perëndimit. I vetmi që kundërshtoi haptazi, pavarësisht kërcënimeve, ishte Mark Evgjeniku, dhe këtë e bëri që të mos ndryshoheshin parimet e shekujve të parë. Por ai kishte një autoritet aq të madh, sa që Papa i Romës, kur mësoi se mungon të firma i tij në marrëveshje, tha: atëherë kjo marrëveshje nuk ka vlerë. Ndërgjegja e përbashkët të gjithë ortodoksëve mbrojti qëndrimin e këtij burri të shquar. Kur u kthye përfaqësia në Konstantinopojë, besimtarët e pritën si shenjtor dhe e lavdëruan si një hero. Pas vdekjes së tij në vitin 1444, kisha e vendosi në radhët e shenjtorëve të saj dhe caktoi që kujtimi i tij të kremtohet më 19 janar. Ngjarjet që pasuan justifikuan qëndrimin e Evgjenikut. Asnjë ndihmë nuk ju ofrua Bizantit për të mbrojtur nga turqit
dhe në maj të vitit 1453, Bizanti ra heroikisht pas një lufte të dëshpëruar. Por Shën Marku kishte një bindje të patundur se ruajtja e ortodoksisë do ta gjallëronte ndërgjegjen e të krishterëve. Dhe kjo gjë u shfaq më së miri pas disa shekujve kur ortodoksia lullëzoi përsëri. Në epokën tonë, siç thamë më sipër, vjet re një predispozicion më i sinqert për afrim midis të krishterëve të dogmave të ndryshme. Është karakteristike se shumë besimtarë të konfesioneve të tjera të krishtera shprehen me admirim të madh për thesaret e jashtëzakonshme të kishës sonë. Nostalgjia për ortodoksin sa vjen e rritet në këtë shekull. Është mjaft domethënëse shprehja e theologut romano-katolik Julius Tyciak. Sigurisht, kisha e lindjes mori nga përkujdesja hyjnore misionin të na ruajë traditën e vjetër kishtare në të gjithë plotësinë e saj shpirtërore. Cila është detyra jonë pas atyre që u thanë më lart? Të kuptojmë se kemi një thesar të madh, besimin ortodoks. Nuk është gjë e vogël që t'i mbajmë të pastra bindjet tona të Kishës së Bashkuar të shekujve të parë. Të ndjekim liturgjinë që kryente Shën Vasili i Madh apo Shën Joan Gojardi në shekullin e 4 dhe të 5. Të dëgjojmë gjithmonë kambanën të na ftojë në të kremtet që brezat të tërë i kanë festuar gjatë shekujve. Të përkujdesemi që ta njohim më mirë, të kuptojmë rëndësinë, vlerën e saj. Të jemi të qëndrueshëm në besimin tonë dhe të mos lëkundemi nga ndikimi i teorive të tjera. Si duhet i shikojmë të krishterët që bëjnë pjesë në kisha të tjera? Me dashuri dhe mirëkuptim. Duhet të jemi të qëndrueshëm në besimin tonë, por kjo nuk duhet të na bëjë fanatik dhe përjashtues. Mundet që në disa gjëra të përftojmë dobi nga të krishterët e vendeve të tjera, si për shembull, zelli i tyre, korrektesa, të qenet sistematik e të tjerë. Madje mund të përftojmë nga përballimi me sukses i çështjeve të ndryshme shoqërore. Ka shumë pika ku ne ndryshojmë, por janë më të shumta gjërat që na bashkojnë. Me lëvizjet e vazhdueshme të njerëzve të epokës sonë, mund të gjendemi në mjedise jo ortodokse, si duhet të sillemi në kësi rastesh. Jo vetëm që duhet të jemi të fortë në besimin tonë ortodoks, por me jetën dhe fjalët tona të rezatojmë shkëlqimin e tij në vendin ku ndodhemi, të flasim për thesaret e kishës sonë,
të tregojmë se ajo ruan traditën e kishës së hershme të bashkuar të 10 shekujve të parë. Ne patëm bekimin e madh që u lindëm ortodoks dhe që trashëguam pa mundim këtë bekim të madh. Por nuk kemi të drejtë të ruajmë këtë vetëm për veten tonë. Një shembull mallëngjyes i qëndrueshmërisë në ortodoksi janë indigjentët ortodoks të Nikolskit. Nikolski është një fshat i vogël në Alaskë, në një ishull vulkanor të arkipelagut të Aleutinëve. Banorët e këtij fshati të vogël, që jetojnë vetëm me peshkim dhe gjuetin e fokave, e njohën krishtërimin e në veçanti ortodoksin nga misionar rus në shekullin e 18 dhe të 19. Fatkeqësisht, për shkak të vështirësive të ndryshme në vitet që pasuan revolucionin bolshevik, ata nuk patën prift për shumë kohë. Megjithatë, këta besimtar ortodoks shkonin çdo të diel në kishën e tyre të vogël dhe psalnin aty shërbesat që kishin mundësi. Kjo ishte një provë e madhe e shpresëtarisë dhe besnikërisë së tyre ndaj traditës së kishës ortodokse. Për më tepër, ata nuk pranuan të dëgjonin asnjë misionar të feve të tjera që donin të predikonin në vendin e tyre, duke u deklaruar se ishin besimtar ortodoks prej 150 vitesh dhe se do të mbeteshin për herë të tillë. Mendoni pak se çfarë qëndrueshmërie duhet të tregojmë ne ortodoksët këtu ku jetojmë, që kemi jo 150, por 2000 vjet që jetojmë brenda kishës ortodokse dhe që i detyrohemi aq shumë asaj. Ndoqët udhëtim shpirtëror, cikël mësimesh katekizmi me autor Anastasi Anulatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.